Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Disa javë më parë, Arbenita Ismaili ka denoncuar në polici burrin e saj, reperin Fero, për sulm fizik dhe psikologjik. Artisti u arrestua dhe qëndroi një muaj në paraburgim, madje çështja u bë aq serioze sa modeli angazhoi dhe avokatin e saj. Megjithatë, duke se të gjitha I mori lumi, pasi ata janë ribashkuar përsëri. Pasi Fero u lirua nga burgu, me sa duket ata janë takuar dhe kanë zgjidhur problemet mes tyre, ndonse Arbenita vazhdimisht shkruante se besonte në drejtësi. Ata janë kapur sërish bashkë në Gjilan, dhe këtë na e fakton një video e publikuar në rrjetet sociale. Me sa duket, problemet mes tyre janë sheshuar dhe shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë.